Deklarat publike. Alp TV USA, televizioni shqiptarëve të Amerikës. Alp TV USA, si institucion mediatik me 25 vite në shërbim të komunitetit shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës së Mëgjerë, ndjek me vëmendje të thellë zhvillimet lidhur me propozimet e prokurorisë pranë Kosovo Specialist Chambers në procesin gjyqësor ndaj udhëheqësve të luftës çlirimtare të Kosovës. Si media e diasporës shqiptaro-amerikane, ne ndjejmë përgjegjësi morale dhe publike për të theksuar se lufta çlirimtare e Kosovës ishte një përpjekje për liri, dinjitet dhe mbrojtje të popullsisë civile nga represioni sistematik. Udhëheqësit e saj përfaqësojnë një kapitull të rëndësishëm të historisë moderne shqiptare dhe të aspiratës për vetëvendosje. Ne besojmë fuqishëm në drejtësinë ndërkombëtare, në procesin e rregullit ligjor dhe në parimin themelor të prezumimit të pafajësisë deri në një vendim të formës së prerë. Çdo proces duhet të jetë i drejtë, i paanshëm, transparent dhe i mbështetur vetëm mbi prova të pakontestueshme. Në të njëjtën kohë, shprehim shqetësimin se narrativat e njëanshme apo përgjithësimet politike mund të dëmtojnë perceptimin historik të një lufte që u zhvillua në rrethana të jashtëzakonshme dhe në mbikëqyrjen e komunitetit ndërkombëtar. Alp TV USA do të vazhdojë të informojë publikun me profesionalizëm, përgjegjësi dhe paanshmëri, duke i dhënë hapësirë zërave të ndryshëm dhe duke mbrojtur të drejtën e komunitetit për informacion të saktë dhe të balancuar. Historia e Kosovës dhe sakrifica e popullit të saj meritojnë trajtim me seriozitet, ndershmëri dhe respekt. Me konsiderat, Gani Vila, drejtor i Alp TV USA, televizioni shqiptarëve të Amerikës.